Bismillahirrahmanirrahim. Falenderojmë Allahun në lartësum. Salavat dhe selamat ja dërgojmë pejgamberit alaihi salatu vesselam, familjes dhe shokëve të tij dhe gjithë atyre që e kanë pasur dhe pasojnë me mirësi deri në ngjallje. Kemi arritur tek pika 6 nga fjala e Ibrahim ibn Edhemit, Allahu mëshiroft, që ja dha si përgjigje njerit prej atyre që e pyeti pse lutjet tona nuk pranohen. Ka thënë pikën e 6 Ibrahim ibn Edhemi, Allahu mëshiroft: ju thuani se vdekja është realitet, por nuk përgatiteni për të. S'ka dyshim se vdekja është realitet, dhe çdo njeri e beson se një ditë do të vdes, qoftë besimtar apo jo besimtar. Ashtu si që ka thonë Allahu në Kur'an: kullu nefsin dhe i katul mauti thumme i lejna të urgjëm, çdo shpirë dhe të shia i vdekjen, pastaj tek ne keni për të këthyër. Pra çdo njeri nga ne beson që një ditë do të vdes dhe do të alë këtë botë. Mirë, po janë shumë të pak të ata cilët me dëvërtet përgaditen për këtë ditë, përgaditen për takimin e tyre me melekun e vdekjes. Është nga natyra e vdekjes që të vjen në befasi, dhe diturin për caktimin e vdekjes Allahu nuk ja ka treguar askujt, si që ka thonë Allahu në Kur'an: wa ma tadri nafsun bi ayyi ardhin tamut, dhe asë një shpirt nuk e ndi se në qëfar vendi do të vdes. Për deri sa vdekja është e tillë, ne do të jemi gjithmonë përgatitur për të. Gjithmonë do të jemi të përgatitur se meleku i vdekjes mund të na befasoj. Për këta muslimani do të jetë në këtë botë jo me shpresë gjatë për qëndrim në të. Si që ka thonë pejgamberi alayhi salatu wa salam Abdullah ibn Omerit kur e ka këshillu: kun fi dunya ka annaka gharibun e u habiri se vil, që ndronë në këtë botë si kur t'jesh i huaj apo udhëtar. Pra muslimanit duhet ta ketë parasysh balafaqimin me melekun e vdekjes. Për deri sa e din se një gjë e tillë është realitet dhe do të ndodhë në befasi, muslimani nuk duhet jetë i shkujdesur që vdekja t'i vije në gjendje jo të mirë dhe përfundimi i ti në këtë botë t'jetë jo i mirë. Pra muslimani do tjetë i përgaditur për vdekje. Ne insha Allahu Teala do t'i cekim disa pika në vijem, se si një musliman mund t'a bëj vetën përgaditur për vdekje. Pra si të veproj që tjetë i përgaditur t'a dërzoj shpirtin e ti tek meleku i vdekjes, dhe përfundimi i ti nga kjo bot tjetë i mirë. Pika e por që do t'a ketë parasysh muslimani është praktikimi i urdhrave fetare që Allahu na i ka bën obligim për mes shpalljes. Jemi prej atyre që obligimet i krymë ndaj Zotit tonë, dhe kjo na bën ne që t'jemi në vazhdimësi në adhurim ndaj Zotit. Dhe kurdo që na godet vdekja, raporti jonë me Zotin do t'jetë i mirë. E dyta, t'jemi prej atyre që e gjejmë vetën larg atyre veprimeve që Allahu i mallnum na e ka ndalu për mes shpalljes. Dhe kur ne i krymë obligimet ndaj Zotit dhe largohemi nga mëkatët, atër dhe voçmëria jon do të shtohet, zemra jon do të mbushet iman, dhe kështu e kemi ngrit nivelin ton të besimit, dhe nëse vdekja na arrin këtë gjendje, atër ne do të kemi përfundim të mirë. E treta, duhet të angazhohemi me adhurime shtesë vullnetare atë sa i kemë mundësit. Nëse adhurimet shtesë cilat janë vullnetare na bojnë ne që me arrit dashurinë e Zotit. Dhe kur Zoti e dën robin e tij, atëherë ai është i shpëtuar. Siç ka thënë Allahu i mëllnum me një hadith kutsi që na i tregon pejgamberi alayhi salatu vesselam: "Wa ma yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbu." Thot vazhdon robi im të më afrohet mua me punë vullnetare derisa unë ta dua atë. Pra punë vullnetare na bajnë neve që Allahu të na dëj. Dhe kur Allahu e dën një rab, atë rab e dojnë pastaj gjithë krijesa tjera. Siç ka ardhur në një transmetim tjetër ku shpjegon pejgamberi alayhis salatu vesselam, thot kur Allahu e dën një rab, e thrat Xhibrilin dhe i thot se unë dua filanin, atër dua edhe ti. Dhe e urdhëron që të thirrë në qiell se Allahu e dën filanin, duajini edhe ju. Dhe pastaj këtij personi i vihet pëlqimin tok. Po ashtu nga gjërat që na bëjnë neve dobi për me u përgatitur për vdekjen, është përkujtimi i saj. Siç ka thënë pejgamberi alayhis salatu vesselam: "Ekthiru dhikra hadhi min ladhat."
shtojeni ata që jam dërprej në knaqësit, pra ka për qëllim vdekjen pejgamberi alayhi salatu vesselam. Dhe për këtë e gjejmë se pejgamberi alayhi salatu vesselam u tregoi shokëve të tij që të vizitojnë varrezat. Pra në fillim të shpalljes ishte ndaluar që vizitohen varrezat. Pasaj kur Islami zuri vend në zemrat e shokëve të pejgamberit alayhi salatu vesselam, ai ju tha që të vizitojnë varrezat, nga se aty muslimani e përkujton vdekjen, aty muslimani e përkujton ahiretin dhe e përkujton paraqitjen e tij para Zotit. Dhe kjo e bën që të jetë më vepër mirë dhe të jetë më i kujdesshëm veprimet e tij. Është transmetuar nga Ebu Dardaj radiallahu ta'ala anhu, këtë thënë: kush e shton përkujtimin e vdekjes, do t'i zvoglohet zilia e tij dhe do t'i paksohet gëzimi dhe argëtimi i tij. Pra do të jetë më i kujdesshëm në raport me Zotin e vet, dhe do të jetë më i kujdesshëm në raport me robrit e Zotit, pra nuk do t'ju hyjnë hak. Ndërsa Amar ibn Jasiri radiallahu anhu ka thonë: mjafton vdekja si këshill dhe përkujtim për njeriu. Pra nga gjërat që na bëjnë neve me u përgatit për vdekje, është përkujtimi i saj, nga se kjo na bën që mos tipemi mas dynjas dhe ta përkujtojmë më shumë paraqitjen tonë para Zotit. Po ashtu është transmetuar nga Aisha radiallahu ta'ala anha se i erdhi një grua dhe ju ankua saj për ngurtësimin e zemrës saj. Aisha radiallahu ta'ala anha e këshilloi duke i thonë: shpeshtoje për kujtimin e vdekjes, nga se kjo do të zbut zemrën tënde. Dhe ajo veproi kështu me këshillën e Aishës radiallahu anha, dhe zemra e saj u zbut dhe më pas erdhi dhe falenderoi Aishën radiallahu ta'ala anha për këtë këshill. Po ashtu është transmetuar nga Ka'bi radiallahu ta'ala anhu, i cili ka thonë: kush e përkujton vdekjen, do t'i lehtësohen sprovat. Pra çdo sprovë që e godet në këtë botë, do të jetë për ta më e lehtë kur e din se një ditë do të vdes dhe do të del para Zotit, dhe do shpërblehet tek ai për sprovat cilat i ka përjetuar në këtë botë. Hasan al-Basri Allah mëshiroft ka thonë: nuk ka rob që i ia obligon zemrës tij për kujtimin e vdekjes, vetëm se kjo botë në sytë e tij do të jetë e vogël, pra nuk do të ketë vlerë. Ja se e din se vdekja është ajo e cila do ta ndajë nga kjo botë kalimtare dhe shumë e shkurtë, dhe se përqëndrimi i tij i vërtet është ahireti. Dhe kështu, kur ai e përkujton vdekjen në vazhdimsi, do të bën zemrën e tij që ta përkujtojë vdekjen në vazhdimsi, kjo botë nuk do të ketë vlerë në sytë e tij. Po ashtu është transmetuar nga Dekake Allahu mëshiroft, i cili ka thonë: kush e shpeshton përkujtimin e vdekjes, do të nderohet me tri gjëra: shpejtimin e pendimit, knaqësinë e zemrës, dhe do të gjej gjallëri dhe energji në adhurim. Dërsa kush e harron përkujtimin e vdekjes, do të dënohet apo sprovohet me tri gjëra: do të zvarrit pendimin, pra do të avanoj ata, nuk do tjetë i kënaqur me atë që i mjafton, dhe do tjetë për tatë në adhurimin e ti. Pra përkujtimi i vdekjes në ban dobi që ne të përgatitemi sa më shumë për botën tjetër. Gjitha këto fjalë që i cekëm nga Selefi, na bojnë neve që të kuptojmë se sa so kanë qenë përkushtum në përkujtimin e vdekjes, nga se kanë ditur me bindje të plot se kjo botë është shumë e shpejt, është shumë kalimtare, dhe se përqëndrimi joni përhershëm do tjetë në botën tjetër. Dhe për këtë e gjejmë se kanë bërë çudira në adhurimet e tyre, ma dje nga i herë lexojmë gjëra të cilat ndoshta mendja jonë nuk është në gjendje me i pranu, mi po këtë e gjejmë se selefi i kanë praktiku në veprat e tyre. Nga gjëra tjera që na bëjnë neve të jemi të përgatitur për vdekjen është edhe pendimi i sinqert. Ashtu siç ka kërkuar Allahu nga ne ku thot në librin e tij: ja eyyuhel ladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. O ju të cilët keni besu, pendohuni tek Allahu me një pendim sinqert. Pra muslimani duhet ta ketë në vazhdimsi pendimin prezent zemrën e tij, pasi kjo e bën që të jetë i përgatitur për vdekjen e tij. Po ashtu nga gjërat që na bëjnë ne të jemi të përgatitur për vdekjen, është mendimi i mirë për Zotin ton. Transmeton Muslimi, Allah e mëshiroft, nga Xhabiri radiallahu ta'ala anhu, i cili ka thonë: e kam dëgjuar të dërguarin Allahu sallallahu aleyhi wasallem 3 ditë para se dhe vdes duke thënë: mos të vdes askush nga ju, vetëm se duke patur mendim të mirë për Zotin e ti. Pra muslimani duhet të ketë mendim të mirë për Zotin e ti. Në veçanti, nëse vdekja e ti është afruar,
Ese ai i cili ka mendim të mirë për Zotin e ti, pa dyshim se Zoti do t'ja shpërblej për këtë. Pashtu nga gjëra tjera që në bëjnë dobi ne, që t'jemi të përgaditur për vdekjen, është përkujtimi i denimit apo shpërblimit në varë, gjëtë cilën Allahu ne ka tërgu në Kur'an dhe ne ka tërgu pejgambera alayhi salatu e selam, hadithet e ti. Pra para se dalmi para Zotit për me u gjyku, për me unda grupet e njerëzve në gjenet apo në gjenem, do të ketë denim dhe shpërblim në varë. Pra do të mendoj muslimani se si do të jetë gjendje e ti në varë. A do të jetë prej atyre që varri i ti do të zgjarohet dhe do të shtrohet me shtroj gjeneti, do të veshët me veshje gjeneti dhe do të ashe venin e ti në gjenet ku do të jetë përgjithmonë? Apo varri i ti Allahu na ruaj do të jetë i shtru me shtroj gjehnemi dhe do të veshët me veshje gjehnemi dhe do të ashe venin e ti në gjenem ku do të jetë përgjithmonë? Pra muslimani duhet ta mendoj qëndrimin e ti në varë, denimin apo shpërblimin e ti në varë. Duhet ta mendoj se në momentin kur vdes, a do tjetë në gjendje që ti përgjigjet me lekve, kur do ta marrin pytje, duke pytë se kush është Zoti ytë, kush është pejgamberi ytë, cila ka qenë feja jote. Pra duhet para përgaditet në këto përgjigje që do t'i jepë në varë, nga se këto lidhen në gushtë, me praktikimin e ti sa ka qenë këtë botë. Nëse ka qenë prej atyre që e ka njohur Zotin sa ka qenë gjallë, do të përgjigjet në varë pa hezitim, duke thonë se Zotin im është Allahu. Nëse ka qenë prej atyre që e ka njohë pejgamberin alayhi salatu vë selam sa ka qenë këtë botë dhe ka qenë pasu si ti, do të përgjigjet pa hezitim dhe pa frikë se pejgamberi im është Muhammedi alayhi salatu vë selam. Dhe nëse ka qenë pjestari kësaj feje me sinceritet dhe e ka njohë këtë feje me sinceritet, e ka praktiku ata që urdhnon Zoti përmes kësaj feje me sinceritet, do tjetë prej atyre që do të përgjigjet se feja ime ka qenë Islam. Për këtë muslimoni do të përkujtoj denimin e ti në varë, ose shpërblimin e ti në varë, qëndrimin e ti në varë dhe përgjigjet e ti që do t'jepë për këta 2000 lekë që e pyesin në varë. Pashtu nga gjërat që na bëjnë dobi dhe na bëjnë me u përgadit për vdekjen, është edhe frika se si do të ndahemi nga kjo botë. A do tjetë përfundimi jon i mirë apo i hidhur? Parë tanë të mirë, frikësoheshin shumë se mos vdekja po ju vi duke qenë jon gjendje të mirë. Për këtë është transmituar nga Omer ibn Abdulazizi, Allah i mëshiroft, se një natë pej netëve kishte qajtur gjatë, dhe kur e pyetën pse kishte qajtur atë gjatë, ai ju tregoi se i kishte përkujtuar fjalët e Zotit ku thot: "Fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir." Një grup do të jenë për në xhennet dhe grupi tjetër do të jenë për në xhehenem. Pastaj filloi të çojë sërish dhe u alivanos. Pra kaq janë frigu se përfundimi i tyre nga kjo botë nuk do të jetë i mirë. Pashtu Sufjan ath-Thauri ka thonë: "Kam frikë se do të më merret imani im para vdekjes." Pro kam frikë se do të më nxen vdekja duke mos patur iman zemrën time. Dhe kjo i ka bërë që t'jan shumë të kujdesshëm ndaj adhurimeve, t'jen shumë larg gjunaheve dhe t'jen praktikues shumë të mëdhaj gjitha atyre veprave vullnetare që ne i kam mësuar pejgamberi alayhi salatu vesselam. Po ashtu është transmetuar pej Malik ibn Dinarit, Allah e mëshiroft, kur ngritën vend faljen e tij, thoshte: "O Allah, ti i din se cilët janë banus e gjennetit dhe banus e gjehnemit. Atër në cilin vend për i tyre do tjetë Malik ibn Dinari." Dhe me pas qante, duke u mërzitur për vetën e ti, duke pas frikë vetën e ti. Pro gjitha këto pika që i cekëm o vëzër, nëse ne ndalemi dhe i meditojmë ato dhe i vnojmë praktikat tona, do të nabajnë neve që t'jemi të përgaditur për vdekjen. Pro bindjes tonë që në ditë do të vdesim, t'ja bashkangjitim edhe praktikën tonë. Mënyrë që kur ne balafaqohemi me melekun e vdekjes për ta dorëzuar shpirtin ton, imani jon të jetë nivelin më të lartë mundur. Gjendja jon të jetë gjendja më e mirë e mundur dhe kështu të dalmi para Allahut duke qenë prej atyre që e meritojë mëshirën e Tij dhe i kemi bërë shkaqe të cilat Allahu na përfshin me mëshirën e Tij. Pra një nga gjërat që na bën neve mos me u pranu lutjet tona është edhe ajo se e dim që vdekja është një realitet, por fatkeqësisht nuk përgaditemi për të. E lusim Allahun që të mban neve dhe juve prej atyre që përgaditemi për vdekje dhe dorëzojmë shpirtin duke pas përfundim të mirë.